Konsensusi i arritur ndërmjet Atinës dhe Shkupit rreth kontestit të emrit i hap rrugën Maqedonisë së Veriut NATO-s, kështu deklaroi sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në komunikatën zyrtare të publikuar në faqen e internetit të NATO-s. Një mirësardhje për pajtimin e arritur ndërmjet kryeministrave Cipras dhe Zaev pas vendimit për zgjidhje të kontestit për emrit e udhëhequr nga Athina dhe Shkupi. Kjo marveshë historikë është në ndurim shumë vjeqar, diplomatik dhe në mvullnetin e të dy aliderve të gjenë zgjidje për kontestin, të cilë të në vëmendje në rajon, tekson Stoltenberg. A e bëndhiri që procesit të finalizohet sa më shpejt të jetë e mundur. U bëthiri e të dy apalve që të formalizohet marveshja nga të dy liderët. Kjo do të aprugën e shkupi drejta antarësimit në NATO dhe do të forsoj pacjen dhe stabilitetin në Balkanin për andimor, blerëson sekretari i NATO-s.